Mbrëm në lagjën Aktash të Prishtinës pati gjuajtje me armë zjarri mes dy grupeve të njohura në kryeqytet, Sapat dhe Sekirasa. Një person mbeti i vdekur, ndërsa 5 të tjerë u plagosën nga gjuajtja me armë, pasi janë dërguar fillimisht në emergjencë. Tani 5 persona të plagosur janë duke u trajtuar në raporte të veçanta të SQK-s, ja cila është gjendja e tyre shëndetësore. Ne jemi duke trajtuar 2 persona, 2 pacientë janë. Njëri është i moshës 23 vjeçlin, tjetri 1995. Të dy, si kanë rrinë në qendrën emergjente, është vendosur indikacioni për intervenim kirurgjik abdominal. Janë operu, prom, nga ekipa kujdestare, po asaj ditës. Edhe gjendja e tyre pas operacionit është gjendje mirë, stabile, nuk kanë domethënë probleme, apo kanë. Po të kuptoj, do të thotë janë jashtë rrezikut për jetë. Jashtë rrezikut për jetën. Jashtë rrezikut, po duhet të trajtohen pas tan drejtën se në dita e parë pas operacionit, apo tan se tash është ndoshta që ata operacionet kanë asocion me dhurë me këto. Po gjendja fatmirësisht stabile, nuk ka nevojë për intervenim kardiokirurgjik. Është një lëndim që ka me ozion që ka prek pa trahën e majtë dhe një pjesët të kafazët trahurit. Po, momentin në është të gjithë gjashtë stabile, kështë që është në përcimit dhe në trajkin të. Po, e nderum, kë vetëm një person është në raport në juja, po? Po, në kardi kërëgjim vështë një person. Po, për momentin janë dy persona, kanë gjatë në ekstremitetë në këmë. Qështë më falë edhe një herë? Në këmë kanë, në ekstremitetë kanë gjatë. Po, do të thotë janë jashtë rrezikut për jetë. Për momentin po.